Social, na vjen nga Shkupi, ka një karierë në klube si Rapidi Vjenës dhe gjëra tjera si këto. Dhe ke luajtur deri me kapitanin e Shpresave të Shqipërisë? Po, kam pasur një periudhë. Deri në 20-vjeçarët ke arritur? Po. Kush ka qenë trajneri në atë kohë? Ishte në atë kohë Ramadan Sheu. Ah, kohën e Ramadan Sheut. Është shumë eksperiencë. Dani Amad. Si përjeton tani, si ke marrëdhëniet me sportin dhe futbollin këto momente? Po në tërësi, gjithmonë kam lidhje me sportin, pasi kam edhe pasion e kam pasur. Edhe për cilët është edhe ligën e Shqipërisë. Por kush më fort, kampionati i Maqedonisë apo në Shqipëri? Thuaj çik shumë. Pa subjektivizëm atë janë këto gjërat. E kemi bërë këto pyetje të tjerëve. Është që provokuese si pyetje. Mendoj që është pak a shumë i barabart. E shoh Shqipërisë çik më parë. Të drejtë. Çik më parë Shqipërisë. Bukur, e sinqert përgjigje. Denisa Demaj, aktore dhe modele gjithashtu, mirëmbrëma, mirë se erdhe. E kemi edhe pjesë të influencer me diell. Nga goca tona, ka dalë nga ne dhe tifoze me? Tifoze me Tironën. Si është këpune tifoz dikot me Tironën, e thujet pak? Po, edhe e ndikuar nga familia që e vogër dhe gjithë familjen time e ka me Tironën, edhe a shumë ngelli tifoz dhe Tironës dhe gjithë kohës. Denisa ka marrë vesh kur ke qenë vogël, në moshën 10 vjeçare ke luajtur pak futboll. Po, ne kam pas shumë pasion, por babai im nuk më la ta vazhdoja se më thoshte gjithmonë që do të shtrëmbrohen këmbët. Në fakt, e ka futur kot. Në jo. Jo se ka futur. Jo, unë mua nuk më shtrëmbrohen. Çoçi kom, çoçi kom, çoçi kom, çoçi kom. Nuk ka rasti Manush po. Na rafati o Manush, na rafati. Si dhe qëtë garëtësish në është që e kemi tifozën e Tironës, e kemi sot studio dhe Elisa është dhe influencës i sot Alesja Bami. Jemi Blerti Ajdari në gjitur, reprezentoj Blerti. Pa, da e për cunë i onë tani, përndaj, më duke për të prezentoj Manush. Desha vetëm të thoja që e kemi gjitë tifozën e Tironës. Unë se kam thënë në jërë që jam tifozën e Tironës. Kam lujtë për Tironën, po s'do të thot që jam tifoz i Tironës. Po mu që ti e me Tironën, ti i babaj jo të dhe jo që... Jo, je gabim faktikisht. Seriozi? Jo, të dy ata nuk janë me Tironën. Unë jam aji që jam... Në kërë qinë që Partizanit? Partizanit, të dy, edhe aji dhe vlaj. Qa të dinë? E ka të bluzën këtej vokri, këtej... Se ka i bluzën me emra këshurë? Jo, vetëm bluzën e Panos mbajnë ato. Të madhit Pano. A dhe në ke derbi